nga kryeqyteti do të shkojmë në Kuçovë pasi një qytetar ka denoncuar në komisariatin e policisë Kuçovës hapjen e disa varreve masive dhe duket se institucionet nuk janë në djeni. Për të marrë më shumë detaje kemi raportimin e koleges tonë në qarkun e Beratit, Mimoza Sinana. E përshëndetje Moza. Përshëndetje, ashtu siç edhe e anoncuar disa ditë më parë, një firmë e cila është firmë funerali për varezat e Kuçovës, ka bërë disa veprime të cilat kundërshtojnë ligjin, duke hapur disa varre masive dhe duke e seleksionuar tokën situar, duke e kufizuar, që kjo tokë e ka kjo firmë dhe nuk lejon varre të tjera ose të tjerë funeral ose shërbime të tjera në atë pjesë toke. Situar varezat publike i ka kthyer në prom private. Kam qenë vetë qytetar të cilët kanë shprehur disa ankesa dhe kanë bërë denoncime në policinë e në komisariatin e Kuçovës dhe kjo e fundit po kryen disa inspektime dhe hetime në këtë drejtim për këtë problem. Por ne shkuam edhe pranë bashkisë Kuçovës, e cila nën kryetari i kësaj bashkie, cili është dhe drejtori i degës së shërbimeve, e aprovoi që ka ndodhur diçka e tillë dhe ne u gjendëm më një herë për ta shmangur si problem. Me sa konfirmojmë edhe me qytetarët që kemi kontaktuar, unë biles kam edhe një nga ta në qëse e do një live. Po, pa tjetër, pa tjetër. Thonë që ky problem është imbartu dhe bashkia, beni, mund të vish tani? Jo, nuk, ashtu, e ke në intervist më duket atë. Po. Për momentin nuk do që të, ashtu. Dhe ky problem që nga imbartu dhe bashkia Kuçovë, tokën e paska lënë, si që pretendonte edhe nën kryetari dhe drejtori shërbimeve, e ka lënë fri, do më thëmë, pa lek për funerale, ashtu si që pretendonte ai. Ndërsa, përsa i përket këtyre qytetarve, këta thonë që ne nuk na lejohet aty ku është si pas radhës parcela, por e ka zënë për shumë një firmë dhe ajo nuk lejon të tjerët që të bëjnë varimin apo të qojnë të afërmit e tyre në banesën e fundit. Cilat mund të tjenë hapat nga anaj e bashkisë, sepse konflikte, dhe më thënë është i gjë shumë e rëndë. Nga anaj bashkisë, po, po, nga ana e bashkisë apo duhet të jenë të tillë që ndodh një, domethënë dikush ndron jetën, funerali ja, domethënë ja informon bashkisë që sot ka ndodhur një ose dy raste që dy persona ose dy qytetarë kanë ndëruar jetën dhe bashkia jep lejen për të hapur, domethënë si thua, vendi ku duhet të prehet për herë të fundit, për banesën e ti të fundit, qytetarit cili ka ndruar jetë. Do më të nëshë bashkia jo, si pas, që është dhe me nenë, edhe me ligjë, është bashkia jo që jep lejen për të hapur një gropë për vareza, dhe jo më të bëhen 10 vare të bëhen gati, pa ndodhur asë një doj, do më të vdekje, pas i njoftim, dhe ti mban aty, deri sa ty, si firëm, do më të kryojt një mundësi për ta marë, si tuash, nuk e di kjo është bërë si punë pazari, nuk e imaginoj do që a skandali është kërë. është vërtet një skandal në pak. Diçka e pa imaginushme, të hapen varet pa ndodhur akoma ndrimi jetës i një persone. Falendejt, Moza. Këte pranoj edhe vetë në nënkryetari që ka ndodhur, por që e kemi, po. E qartë, mirë, Moza, unë të falendrojë, falendejt, do të ndjekim edhe intervistën që ju keni marrë edhe me nënkryetarin e bashkisë, në fakt një skandal i madhë që ka ndodhur kjo në Kuçovë, pra hapja e varëve, ashtu si që tha kolegja Sinanaj, një pazar edhe me banesën e fundit, pra të qytetarit. Pra, për para kohë është vërtet vetëm çudi, nuk kam fjalë, vetëm në këtë vend mund ndodhin gjëra të tilla që ne e dëgjojmë dhe këtë herë nga Kuçova, por çojmë reagimin e pushtetit vendor, e bashkisë atje. Jo, absolutisht, para dy ditësh marr një informacion lidhur me hapjen e disa varreve dhe te parcela e miratuar nga anajon për shërbim funeral. Pas i vje kjo informacion, shkova me njerë dhe bërë verifikimin të re. Pas verifikimit, pashtë që kishin apur dy vare dhe ishin piketuar tre të tjerë për të apur.
thira kompaninë sipërmarrëse dhe i kërkova shpjegime lidhur me këtë fakt. Më dha disa argumente për çfarë dhe i kërkova të zbatohet procedura ligjore për të shërbim dhe nuk ju binda fakteve që më argumentoi kompania sipërmarrëse. I kishte bërë pa dijenin tuaj këto? Jo, me dijenin ton, po jo të hapeshin përpara kohe në seri. Po. Dhe i kërkova që pavarësisht argumenteve që më dha kompania sipërmarrëse, të mos vazhdohet me këtë procedurë, të zbatohet procedura ligjore dhe rekomandimet tona për parcelën e vend dispozicion për shërbim funeral. Bashkia ka bërë një shpronësim publik për atë parcelë me të gjithë procedurën ligjore dhe nuk ka asnjë tarifë financiare për shërbim funeral, si për qytetarët e Kuçovës dhe për kompaninë sipërmarrëse në këtë shërbim. Absolutisht shkelje, por kjo procedurë me hapjen e gropave në mënyrë para prake, pa kërkesa nuk mund të quhet e pranueshme në rajon. Rregulli është në moment që ka një kërkesë për këtë shërbim, vihemi në dijenin ne dhe kompania sipërmarrëse sipas detyrimeve ligjore hap gropën për kat për të kryer shërbimin ndaj qytetarit falas.